Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Jehona Bajrami Gashi. Mirëmbrëma të nderuar shikues, ky është edicioni më i ri informativ në Tribuna Channel. Fillimisht shohim bashkë titujt kryesor të këtij edicioni. Ska protestë të shtunën, opozita s'është më unike si më përpara, nisin polemikat brenda blokut. Kuvendi nis procedurat për vlerjen e skanerit, pavarësisht shqetësimit të gjendjes, skanerit do të sillet në kuvend. Kryeministri Isa Mustafas do të dëshiron të uleksin pas qershorit në Kosovë, këtë e thot në emisionin Eurotribuna. Intervistohen kandidatët për ambasador, nuk dihet nëse ata do t'i dekretojë Atifete Jajaga apo Hashim Thaçi. Protesta e paralajmëruar e tri partive opozitare, cila ishte paraparte mbahej më 26 mars në sheshin Skënderbeu në Prishtinë, është shtyrë për një datë pacaktuar. Kështu kanë vendosur të tre liderët opozitar pas një takimi të përbashkët në njërën nga kafeteritë e kryeqytetit. Protesta e paralajmëruar e tri partive opozitare para partë të mbaj me 26 mars është shtyrë për një datë pacaktuar. Partitë opozitare anulluan edhe konferencën e paralajmëruar të mbaj sot në orën 14. Kjo pasi tre liderët opozitar po mbanin një takim në njërën nga kafiteritë e kryeqytetit. Për të vendosur për anulimin e protestës nuk ju desh shumë kohë konsultim. Sqarim dha lideri Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Pas konsultave që kemi bërë së bashku, partitë politike opozitare, duke e ditë që Kosovën vërtit po e presin ditë tronat shtira, që kapja shtetit është thellu, që problemet që vijnë nga marveshet e gabume vetëm sa po e rëndojnë Kosovën, pra në Kosovë kemi edhe Komisionin Ndërkëmtar për shënimin e vijes kufirit, ne të vendosër me i kundërshtu këto procese, kemi marrë vendim që protestën e paralajmërume për nesër me shty për një datë tjetër. Pra shtyrja është me qëllim që pikrisht për shkak seriozitetit temave, mos me implikue as me data, as me fest, ose as me rrethana tjera, që mujnë me qenë të ndihshme në këto rrethana çfarë po i kalojmë. Ndërkësh në fjalin e ti, kreu i nismes për Kosovën, Fatmir Limaj, theksoj se do të vazhdojmë protestën e tyre si opozit. Ne do të vazhdojmë protestën tonë, do të vazhdojmë kauzën tonë, deri në realizimin e objektivave për cilat ma jenit njohër, qytetarët janë njohër si opozitë e bashkuar. Por nuk pranoj të fliste i pari i lëvizjes vetëvendosje Visar Ymeri. Ndërko, protesta radhës e tri partive opozitare në kundërshtim të marveshjeve dhe kundër qeveris ishte parapart të mbaj me 26 mars në sheshin Skënderbeu në Prishtinë, duke filluar nga ora 14, kurse protesta radhës nuk është saktuar nga opozita. Analistët politik në vend mendojnë se tashmë përqarja me opozitës vetë se ka filluar. Madje ata thonë se ky nuk është sinjali i parë i përqarjes së bllokut. Sipas tyre, tri partit opozitare nuk janë të unifikuara në veprimet që ndërmarrin. Anulimi protestës së nesërm nga analistët shihet si përqarje me opozitës. Madje sipas tyre, ky nuk është sinjali i parë që po shkohet drejt përqarjes së bllokut opozitar. Politologu Donik Salova thot për Tribuna Channel se fakti që partitë opozitare nuk janë shumë të unifikuara në veprimet që i ndërmarrin ka shi partive në pushtet, tregon se filli përqarjes mes tyre, veç ka filluar. Një qarje brenda opozitës ka, fakti që ato tashme nuk janë krejt të unifikuara në veprimet që i ndërmarrin ka shi partive në pushtet, tregon që, po themi, filli qarjes ka nisur, fakti që vetëvendosja shkon në kuvend, partitë janë nuk shkojnë në kuvend, tregon prap që nuk ka harmoni. Unë besoj që faktori që kanë ndikuar që opozita të filloj, po themi ta zbehu në vetën e saj, është faktori PDK. Ndërsa krye redaktori gazetës Blitz, Adrian Qëllaku, deklaron se përqarja mes partive opozitare tashmë shihet. Vetëvendosje, insistoj me çdo kusht të shtyhet seanca, më falni protesta, pavarësisht pse dy parti tjera, do thotë AK dhe Nisma, insistuan që të mbahet protesta. Pra çështja shihet që ka divergjenca dhe mos pajtime ndërmjet partive opozitare. Nuk është kë sinjali i parë që do të shkohet drejt përqarjes apo ta quajmë kështu kushtimisht thyes këtij bloku opozitar. Sipas tij, të gjitha këto që po ndodhin mes opozitës nuk janë sinjalet e mira, por se sipas tij mbetet të shihet në të ardhmen se çfarë do të ndodhë. Ndërmjet partive opozitare, nuk është kë sinjali.
Kuvendi i Kosovës megjithatë ka nisur procedurat për blerjen e një skaneri të sofistikuar për të penguar futjen e gazit lotësjellës në Kuvendin e Kosovës. Këtë për Tribuna Channel e ka konfirmuar sekretari Kuvendit Ismet Krasniqi, ndërsa kryetari i KMLD-s Begjet Shala thot se Kuvendi duhet të heqë dorë nga blerja e këtij skaneri. Arsyen mund ta mësoni në kronikën e vazhdim. Pamundësia për të detektuar futjen e gazit lotësjellës në kuvendin e Kosovës e ka detyruar këtë të fundit të kërkoj nga qeveria e Kosovës ndihmë për ndarjen e mbi 200.000 eurove për blerjen e skanerit të sofistikuar, i cili do t'i pamundësonte opozitarëve futjen e gazit lotësjellës. Se kuvendi shumë shpejt do të ketë në dispozicion këtë skaner, e thot edhe sekretari kuvendit Ismet Krasniqi. Ky fundit ka konfirmuar për Tribuna Channel se tashmë ka nisur procesi për blerjen e këtij skaneri. Tani është faza e prokurimit publik. Procesi është transparent dhe do të respektohen të gjitha procedurat. Nuk mund të them me saktësi se kur skaneri do të jetë në kuvend. E kryetari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit, Begjet Shala, thot se edhe skaneret aktual e edhe skaneri i ri rrezikojnë shëndetin e njerëzve të cilët i nënshtrohen kontrollit. Shala thot se kuvendi duhet ta shqyrtojë mundësinë ta blejë këtë skaner, sepse gjërat kanë ndryshuar. Brengosit që Kosova, afër 7 vjetë pas përfundimit të luftës, edhe 8 vjetë pas parësisë, të bie në situatë që do të ndjeje skaner për të detektuar gazin lotësjellës. Kjo është ajo brengosje, sepse askush nuk mund të imagjinojë që do të vijë kjo situatë. Shala madje dyshon nëse skaneri i ri eliminon mundësinë e futjes së gazit. Mendoj që edhe me këtë skaner nuk eliminohet mundësia 100% e futjes së gazit lotësjellës brenda, sepse ka 100 mundësi që ai gaz të futet, sepse aty ka shumë të punësuar, sepse aty ka njerëz që nuk e përkrojnë vetë një parti politike, sepse ka njerëz që ndoshta përkrojnë vetë vendosin dhe është e pamundur. Në 7 muajt e fundit, partitë opozitare kanë arritur të fusin gaz lotësjellës në kuvend për kundër kontrollave të mëdha të policisë. Idem për blerjen e skanerit të tillë i pari e ka dhënë nën kryetari i kuvendit, Xhavit Haliti, në një mbledhje të kryesisë së kuvendit. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka deklaruar në emisionin Eurotribuna se dëshira e tij është që Oleksi të përfundojë mandatin në qershor. Në një intervistë dhënë për Tribuna Channel, ai ka folur për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe demarkacionin me Malin e Zi, si dhe për zgjedhjet e terrorizmit. Do të punojmë me përkushtimin më të madh në mënyrë që gjithë ato që i kemi. Si kryeministër kam ardhur me bindjen që mandati i Oleksit duhet të përfundojë në qershor, dhe kjo është dëshira ime, kështu ka deklaruar në emisionin Eurotribuna kryeministri i Kosovës Isa Mustafa. Unë mendoj se ne do të reduktojmë maksimalisht kompetencën e Oleksit këtu, mbetet pas edhe çështi kuvendit, sepse edhe kuvendi do të të shkojnë në tërësi, do të thonë prisni që të jetë prapë të ketë diçka. Unë me dëshirë do të vendosësh që të shkojnë në tërësi. Kryeministri Mustafa ka folur edhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe demarkacionin me Malin e Zi, duke thënë se po të ishte opozita në pushtet, edhe ajo do t'i pranonte të këto dy marrëveshje. Mustafa ka thënë se lidhja demokratike e Kosovës është e gatshme të hyjë në zgjedhjet qendrore me 10 qershor të vitit 2018. Ne jemi të gatshme të hyjë në zgjedhjet qendrore ndikon me 10 qershor të vitit 2018. Për këto jo kemi bërë qartë opozitës, asë një arsye që ne të themi këta përdojnë me dhunë, me marë pushtetin edhe ne ka dalë të rëhiqemi prej votës që kemi marë nga shtetarët, nuk kemi. Për arsye se kemi legalitetin e plotë, sepse në njërë legale i kemi fituar zgjedhjet ose i kemi marë këto vota që kemi. Ai ka folur edhe për mundësi që ka Kosova për ta luftuar terrorizmin, duke thënë si janë afër 61 shqiptar në luftra jashtë vendit. Të është punuar mjaft shumë tek lufta kundër terrorizmit. Ajo që ne kemi bërë është aprovuar ligji me të cilin parandalohet edhe ndalohet shkurja njerëzve tanë edhe bashkimi tyre në konfliktet jashtme, që është një shembull i veçantë në këtë pjesë të Ballkanit. Dhe dyta, se qeveria ka aprovuar strategjin kundër terrorizmit, ekstremizmit dhe veprimeve të dëshmshme, që po punohet tani edhe në implementimin e asaj strategjie. Evidencat tona të agjensionit të inteligjencës flasin se ne mund të kemi atje diku rreth 69 njerëz që mund të gjenden aktivisht në fronte.
Sipas tij, Kosova ka kapacitetet të kufizuara për pranimin e refugjatëve. Kryeministri Isa Mustafa gjatë ditës ka vizituar komunën e Vushtris, Obiliqit dhe Malishevës. Në takimet me kryetar, kryeministri ka shprehur për krajen e tij për implementimin e projekteve ekonomike që rrisin mirëqenien e qytetarëve. Ndërkaq në Vushtri, ai ka mohuar edhe njëherë mundësinë për krijimin e komunës së Prillushës. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, ka shprehur edhe njëherë bindjen se komuna e Prillushës nuk është në plan të krijohet dhe asnjëherë nuk është diskutuar një projekt i tillë nga kabineti qeveritar. Në vizitën që kryeministri ka bërë kryetarit të Vushtris, Bajram Ulaku ka thënë se nuk ka asnjë qëllim për krijimin e komunave të reja. Ato që do të hapen sipas tij janë fabrika dhe vende të reja pune e jo komuna. Që do më dhe lidhur me preokupimin e kësaj komune, e këtë qytetarëve saj me hapjen e fjalëve për themelimin në komunët të re komunës Prillushës, dhe sigurova se ajo s'do të ndodhë në asnjë moment, sepse askush se ka mendjen që të themeloj një komun të tillë. Orientimi jonë është që ne të punojmë zhvillimin ekonomik, të punojmë themelimin e fabrikave jo komunave të reja. Në takimin me Mulakun, Mustafa ka ofruar në mbështetjen e qeverisë për funksionalizimin e fabrikës së ujit. Besimin për funksionalizimin sa më të shpejtë të kësaj fabrike e ka shprehur edhe i pari kësaj komune, i cili problemin me ujin e ka konsideruar si një prej problemeve kryesore të kësaj komune. Problemet esenciale që ka Vushtria, këtë rast falimentimi i kompanisë Korostel Llamkos, që ka menaxhu Llamkosën, probleme me fabrikën e ujqës për unë është funksionala, që është në dërtu dhe besoj që shumë shpet kena veja prej shëritën, bisedu më dhe këtë qashtë. Për krajet të qeverisë për përmirësimin e jetesës së qytetarëve, kryeministri ka dhënë edhe kryetarit të Obiliqit, të cilin e vizitoi pas Vushtrisë. Ne dhëm për krahje sot, por do të mundohemi që edhe përmes ligjit për Obiliqin të zgjidhim këto probleme, por para gjithasht lypset për kushtimi i gjitha palëve. Kryetari Gashi ka falendëruar kryeministrin për vizitën, duke thënë se krijimi i ambientit të pastër për këtë komunë është një prioritet. Që ofron gatishmëri sa i përket çështjes përmirësimit të ambientit të infrastrukturës së kështu me radhë. Ne biseduam edhe për problemet që ka fshati Dardhi Isht, për problemet që ka fshati Hade, Sibovc, Shqipitulla dhe e tër komuna. Pas Vushtris dhe Obiliqit, kryeministri ka vizituar edhe komunën e Malisheves, ku është takuar me kryetarin Ragib Begaj, ndaj të cilit gjithashtu ka shprehur për kraje për projekte që shkojnë në dobi të qytetarve të kësaj komune. Presidentës në largim Ati Fete Jajaga pritet i shkoj edhe një list me 4 kandidat për ambasador të propozuar nga Ministria e Punëve të Jashtme. Komisioni parlamentar ka bërë intervistimin e tyre dhe tani pritet vetëm dekretimi i tyre. Për shkak të politizimit të këtij procesi, presidentja Jajaga pati lënë pa dekretuar një list tjetër që i ishte propozuar. Komisioni për punë të jashtme ka intervistuar 4 kandidatë të propozuar për ambasador nga ana Ministrisë Punëve të Jashtme. Ramiz Ladrovci, i cili është i ngarkuar me punë ambasadën e Kosovës në Tiranë, ka qenë i pari i cili është intervistuar nga ana e Komisionit Parlamentar për ambasador në shtetin shqiptar. Pasti për ambasador në Francë është intervistuar Qendrim Gashi, Skënder Durmishi për ambasador në Podgoricë dhe Lulzim Hiseni për ambasador në Kanada. Intervistimi tyre është bërë pa praninë e medjave dhe asnjëri nga ta nuk ka pranuar të flasë për mediat. Pas intervistimit pritet që presidentja në largim Ati Fete Jajaga të bëjë dekretimin e tyre. E në listë dekretimeve tashë një kohë të gjatë janë duke pritur edhe Leon Malazogu i propozuar për ambasador në Japoni, Luljeta Vuniqi ambasadore në Ungari dhe Teuta Saçia konsule në New York. Në këtë listë të pritjes është edhe Bernard Nikaj i propozuar për ambasador në Belgjik dhe Nazana Breca për Zvicër. Në mbledhjen e sotme, Komisioni për punë të jashtme ka miratuar projekt ligjin për ratifikimin e konventës për heqjen e kërkesës për legalizimin e dokumenteve zyrtare të huaja. Enver Hoxhaj, kryetari i këtij komisioni, ka treguar rëndësinë e miratimit të këtij projekt ligji. Me anë të kësaj konvente, menjanohet procesi gjatë dhe kompleks i legalizimit të dokumenteve publike, duke zëvendësuar atë me një proces të shkurt dhe të thjeshtë. Formimi i grupeve të miqësisë ka qenë temë e diskutimit edhe në këtë mbledhje. Mirë po, ne duhet sa më shpejt fakista legitimojmë grupët e miqësisë dhe pastaj përveç si komision parlamentar,
edhe ata që do të jenë ato grupet përkase, shteteve përkase të miqësisë mund të jenë shumë të dobishme në këto faza. Krejt në fund, antarët e komisionit kanë raportuar për vizitën e tyre zyrtare në Ungari dhe në Itali. Marveshja për stabilizim asociim në mes të Kosovës dhe Bashkimit Evropian pritet të hyjë në fuqi më 1 prill. Këtë paralajmërime ka bërë Ministri për Integrim Evropian Bekim Çollaku. Sipas tij, kjo është një kthesë historike që ridefinon marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe BE-s, duke sjellë përfitime dhe mundësi të reja për dinamizimin e procesit integrues të vendit tonë. Kjo marrëveshje është kulmi i përpjekjeve dhe përkushtimit në agjendën evropiane të më shumë se një dekade gjysmë të institucioneve të Kosovës dhe të njëjtën kohë paraqet një fillim të ri që i hap rrugë, përshpejton dhe përforcon procesin e integrimit evropian me qëllim të anëtarësimit në Bashkimin Evropian, ka shkruar Çollaku. Nga 1 prilli 2016 e tutje, sipas tij, fati i Kosovës dhe i Bashkimit Evropian do të lidhet më ngushtë se kur më parë. Pjesëtarë të komandës dhe batalionit të 2 të reagimit të shpejtë sot janë certifikuar për lëvizje taktike me automjete të blinduara Kobra. Komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës, General Raman Rama dhe ambasadorja e Republikës së Turqisë në Kosovë, Kivilicim Kilic, me këtë rast vizituan kazermën e FSK-s ushtarët e NATO-s në Istok për të marrë pjesë në ceremoninë e certifikimit. General Rama tha se një urit dhe shkatësit e fituara nga tema dhe stërvitjet e këti trajnimi të ofruara nga specialistët turq do të shërbejmë për ngritjen profesionale të pjestarve të batalionit të 2 të brigatës për reagim të shpejt, si dhe do të ndikojnë në kapacitetet operuese të njësis. Ambasadorja Kilic nga ana e saj tha se shteti turk është i përkushtuar që të mbështes forcën e sigurisë të Kosovës me shkollime dhe trajnime edhe në të ardhmen. Edhe kolonel Gjevahir Geci, komandanti i brigatës për reagim të shpejt, tha se trajnimi për shofer, mirëmbajtje dhe manovrim taktik me autoblinda është një prej trajnimeve më të rëndësishme për batalionin. Në Akademinë e Kosovës për siguri publike, diplomoi sot gjenerata 53 e kadetve të policisë së Kosovës më 280 pjesëtar pas një trajnimi 6 mujor. Ministri i Punëve të Brendshme Skender Hyseni me këtë rast tha se policia e Kosovës është një forcë demokratike shumë funksionale dhe më e mira në rajon. Ndërka drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës Shpend Magjuni u tha 280 kadetve të diplomuar se policia e Kosovës ka nevojë për ta si njerëz të përgatitur dhe të motivuar për të shërbyer komunitetit me profesionalizëm, etikë, nderë dhe krenari. Kurse drejtori përgjithshëm i Akademisë së Kosovës për siguri publike Ismail Smakiçi tha se shërbimi në policinë e Kosovës është shumë i rëndësishëm që t'i shërbeni familjeve dhe të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ndrojmë temë të informacionit. Përveç takimeve me kryetarët e komunave, kryeministri Mustafa ka vizituar edhe disa biznese private në komunën e Vushtrisë si dhe korporatën energjetike të Kosovës në Obiliq. Mustafa ka deklaruar se ndërmarrjet publike e bizneset të mëdha ndihmojnë në zhvillimin ekonomik të vendit. Korporata energjetike e Kosovës është konsideruar se aset tepër i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik të vendit nga kryeministri Isa Mustafa. Në vizitën që ai ka bërë kësaj korporate, ku edhe është informuar për punën nga drejtori menaxhues Arben Gjukaj, kryeministri ka deklaruar se janë të përcaktuar edhe për krijimin e termocentralit të ri, si dhe investimet shtesë në Kosovën B. Është një fushë shumë e rëndësishme për ne, sepse jemi në një resursë te për transishëm të zhvillimit ekonomik. Ju dini se ne imi përcaktuar që të ndërtojmë termocentral 3, termocentralin Kosovë-Re, që do të jetë një investim për 1 miliard euro. Jemi të interesuar për nështu të shofim ardhëmërinë e Kosovës A, shfrytëzimin e matutjeshëm, mirë po duke plotësuar edhe kriteret të ambientit dhe kriteret e tjera. Drejtori Gjukaj deklaroj se Keku ka arritur të përmbyllë me sukses prodhimin energjisë për vitin 2015.
Pra një gatshmëri, siç ka qenë gjithëherë qeverisë së Republikës së Kosovës, që kërprapë në Kosovës ta ndihmojnë dhe ta përkrahin këtë rrugë, dhe mbi gjitha, që gjitha sfidat që i kemi përpara, sidomos ato ambientale, të rrethojnë së bashku përmes qeverisë, Ministrisë për Kocë, por edhe Komunës së Obilicit. Përveç Kekut, kryeministrin Mustafa e ka mirëpritur edhe kompania e drurit Çauberto në Vushtri. Drejtori Ejub Krasniqi ka thënë se kjo kompani ka kapacitet prej 200 punëtorësh dhe së fundmi ka bërë një investim prej 5 milion eurosh në hapësirën e re ekspozuese në Prishtinë. Kemi 180 punëtorë. I falenderoj se kryeministri që ka ardhur na vizitoi. Kështu që punët shkojnë shumë mirë. Për momentin janë gjithë punëtorë kënaqur me pagën edhe me gjitha këto. Edhe kompania e prodhimeve vendore Pestova ka qenë një koçide e kryeministrit, ku drejtori i kompanisë ka folur rreth punës së kësaj kompanie. Vërtet reformat që janë bërë kohët e fundit kanë fjalën për heqjen e të veshjes në import të pajisjeve kompanisë tonë ose në produkteve që janë mirë natyrës tonë na kanë ndihmuar shumë. Edhe shtyrja të veshjes deri në shitjen e produktit final vërtet është një ndihmë e madhe. Mustafa në vizita që i zhvilloi sot u shoqërua nga ministri i financave Avdulla Hoti, ministri Blerand Stavileci, Mimbli Krasniqi, Arban Abrashi, Bajram Geci si dhe antar të tjerë të kabinetit qeverisës. Testimi teorik dhe ai praktik për patent shofer tash tutje do të bëhet nën monitorimin e kamerave. Inaugurimi i këtij projekti është bërë sot në njësinë e patent shoferëve në Prishtinë nga ministri i Ministrisë së Infrastrukturës Lutfi Zharku. Ky sistem është bërë për shkak të ankesave që ka pranuar Ministria e Infrastrukturës se aty zhvillohej korrupsioni. Ministri Zharku tha se me këtë sistem do të rritet transparenca dhe do të zvoglohen dukurit negative. Sipas tij, kjo do të ndikojë edhe në rritjen e sigurisë në komunikacion, sepse kandidatët do të kenë një përgatitje më profesionale. Për të instaluar këto kamera, ministrisë i ka kushtuar gjithsej 25.000 euro, ndërsa sipas Zharkut, vlera paralogaritare e testimit elektronik për çka edhe është hapur tenderi, do të arrij deri në 500.000 euro. Një qind studente të daluara kanë fituar burs në vlerë prej 100 euro në muaj. Këtë ndimes, ato e kanë marrë nga Unioni Bizneseve Shqiptare në Gjermani dhe Oda Ekonomiko Gjermano-Kosovare. Unioni i Bizneseve Shqiptar në Gjermani dhe Oda Ekonomike Gjermano-Kosovare kanë vendosur të ndajnë 100 bursa për studentët e Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. Përfitues të këtyre bursa do të jenë edhe studentët që vijnë nga Luginë e Preshevës dhe Maqedonia. Bursa do të ndahen vetëm studentëve që kanë suksese të mira në studime. Përfituesit do të marrin nga 100 euro në muaj për një vit të studimit. Ministri Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Arsim Bajrami tha se prioritet për ministrin është ngritja e cilësisë së studimeve në Kosovë. Në mënyrë që t'ju krijojmë parakurse për studime normale. Natyrisht të gjithë ne kemi për detyrë që të ngrisim cilësinë e studimeve tona. Që studimet tona të jenë cilësore, që diplomat tona të jenë kredibile, që studentët tonë të kenë kompetenca dhe shkasi, që nesër të kontribuojnë jo vetëm në tregun kombëtar punës, po edhe në tregun evropian punës. Këto bursa janë ndarë vetëm për femra, pasi që nuk mund të punojnë si meshkuj, tha kryetari Unionit të Bizneseve Shqiptare në Gjermani, Nazmi Viçaj. Jemi përcaktuar për bursa vetëm për studente, për faktin se vajzat nuk mund të punojnë sikur studentët, që mund të sigurojnë punë në sektorë të ndryshëm. Unioni Bizneseve Shqiptare në Gjermani nuk do të ndalet së ndihmoni studentët e dalluar. Këtë zotim e ka dhënë përfaqësuesi Unionit të Bizneseve Shqiptare në Gjermani, Vllaznim Kelmendi. Unioni nuk të ka të ndalën, ne jemi, siç e dini edhe ju, jemi si dy vite të formuar dhe mbi natyrën e dy viteve kemi bërë projekte të ndryshme, një prej atyre është edhe kjo ndarje të bursave. Unioni Bizneseve Shqiptare në Gjermani ka ndihmuar edhe vitin e kaluar me 36 bursa studentët e Universitetit të Prishtinës, ndërsa këtë vit është rritur numri përfituesve të bursës në 100 nga 400 aplikime sa ishin gjithsej. Sot janë bërë 17 vjetë që nga vrasja avokatit të shquar shqiptar Bajram Kelmendis i dhe dy djemve të ti kastriotit dhe kushtrimit. Avokati Kelmendi së bashku me dy djemët e ti ishin marrë nga forcat sërbe më 24 mars, ditën që NATO-ja kishte nisur bombardimet në Kosovë ndaj caqeve sërbe. Lajmin për vendodhjen e kufomave të tyre në kibe Kelmendi tashmë e ndjerë e kishte marrë më 26 mars.
ku fomat ishin gjendur afër një distributori gazi në rrugën Prishtinë-Fush-Kosovë. Kelmendi, si avokat, kishte proceduar një dosje për krimet e regjimit të Miloševićit në Kosovë, të cilën do të dërzonte në Hagë. Kelmendi ishte edhe aktivist në Këshillin për mbrojtjen e të drejtave e lirive të njeriut. Juria profesionale për ndarjen e çmimeve për dramë origjinale Shqipe Katarina Josipi, e emëruar nga Ministri i Kulturës Kujtim Shalja, ka bërë vlerësimin për dramat më të mira për vitin 2015, ku edhe ka ndarë 3 çmimet e para. Drama Skushi e autorit Bashkim Hoxha ka fituar çmimin e parë, Një bot më tutje e autorit Ardian Kristian Kyçuku, dhe me çmimin e tretë, juria e ka vlerësuar dramën Shtrati me Gozhda të autorit Pashtrik Brahaj. Të tre laureatët shpërblehen financiarisht. Çmimi i parë ka vlerën prej 3.600 euro, i dyti 2.400 euro dhe çmimi i tretë ka vlerën e 1.200 eurove. Drama që ka fituar çmimin e parë konsiderohet si dramë potenciale për inskenim në Teatrin Kombëtar të Kosovës, ndërkaq të treja dramat fitojnë të drejtën e leximit skenik në TKK dhe të botimit. Juria ka qenë në përbërje të Besim Regjaj, Bislim Muçaj, Agim Selimi, Agon Miftari dhe Zeta Batiri. Ndarja e çmimeve për tri dramat më të mira do të bëhet përmes një ceremonie të organizuar nga Ministria e Kulturës, kurse konkursi për dramën më të mirë origjinale shqipe për këtë vit pritet të shpallet në ditët në vijim e opinioni do të njoftohet me kohë për të dyja. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blog. Iz razloga, Rusia ka përshkruar dënimin për gjenocid të ish liderit serb të Bosnjës Radovan Karadžić si të politizuar. Më tutje, zëvendës ministri jashtëm i Rusis Gennadi Gatilov, në intervistën për agjencin Interfax që është publikuar sot, e ka akuzuar Tribunalin Ndërkombëtar për Krimet të Luftës në Hagë për anim. Gatilov tha se ky tribunal nuk i ka parë krimet nga lideret kosovar dhe ushtria. Ne konsiderojmë se një anshmëria tribunalit është e papranueshme, tha Gatilov. Radovan Karadžić, njëri nga ish liderët më të lartë politik që është dënuar nga gjykata për krimet e luftës në ish Jugosllavi, është shpallur fajtor për orkestrimin e mizorive të kryera nga serbët gjatë luftës në Bosnjë në periudhën 1992-95, nga e cila janë vrarë afro 100.000 njerëz. Tribunali i Hagës dje ka dënuar Karadžićin me 40 vjet burg për gjenocid në Srebrenicë dhe krime kundër njerëzimit. Sekretari Amerikan i shtetit John Kerry tha se Shtetet e Bashkuara dhe Rusia janë pajtuar për përpjekje në shtyrje televizijës për para të negociatave për përfundimin e luftës 5 vjeqare në Siri. Këto komenta i bërë mbrëm në Moskë gjatë konferences e përbashkët për shtyp me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov. Gjatë qëndrimit në Moskë, John Kerry pos me ministrin Lavrov është takuar edhe me presidentin rus Vladimir Putin. Kerry theksoj se Washingtoni dhe Moska që muajnë e kaluar e ka ndërmjetësuar një anëpushim të pjesërishëm në Siri, janë pajtuar që presidenti i Siris Bashar al-Assad, aleati i Rusis, duhet të bëjë një gjë të drejtë dhe të angazhohet në bisedat paqësore, të cilat mbetën të bllokuara lidhur me fatin e tij. Sergej Lavrov tha se Rusia është përkushtuar për promovimin e tranzicionit politik në Siri, por ky tranzicion duhet të mbështetet në pajtueshmëri reciproke ndërmjet qeverisë dhe opozitës. Derisa një rundi i bisedimeve indirekte ndërmjet qeverisë së Sirisë dhe opozitës ka përfunduar mbrëm vonë në Gjenevë, i dërguari i Kombeve të Bashkuara për Sirin, Staffan de Mistura, tha se ka parë mjaft terren të përbashkët ndërmjet dy palëve. Policia e Belgjikës i ka arrestuar 6 vetë në kuadër të hetimeve për sulmet vetvrase të grupit ekstremist të Shteti Islamik në aeroport dhe sistemin e metros në Bruxelles, ka thënë mbrëm zyra e prokurorisë. Këto arrestime janë bërë gjatë kërkimeve në për rajonin e Sharbek, në pjesën veriore dhe jetën në Perëndim. Kërkime ka pasur edhe në pjesën qendrore të Bruxellit. Por, se paku 2 vetë që janë identifikuar nga policia dhe fotografitë e kamerave vëzhguese në aeroport dhe stacionin e metros, ku ka ndodhur sulmet e ende janë arrati. Më herët, këtë javë, policia ka bashkuar një banesë në lagjën Sharbek, ku qartazi 3 sulmuesit kishin qëndruar, para se të nisëshin për në aeroport me valigje të mbuçura me eksploziv me 22 mars. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni faqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.